raport e ndjekim deklaratën e tij. Si Republikë e Kosovës, përmes përfaqësuesit tonë në dialog, jemi të përkushtuar që përmes dialogut në Bruksel, pra të arrijmë në një marrëveshje që ka synim normalizimin e marrëdhënieve mes dy vendeve, si dhe njohjen e ndërsjellë. Mirë po, kjo është vetëm në raport me Serbinë. Saj përket çështjeve tjera dhe rritjes së subjektivitetit apo forcimit të subjektivitetit të Republikës Kosovës, ne vazhdojmë punën.